Njeriu punëtor, i përkushtuar dhe i dashuruar me profesionin e tij, mësimdhënien e gjuhës shqipe, por edhe vetë gjuhën shqipe për të cilën ka lënë pas vepra themelore që sot janë gur themeli në albanologji, por edhe pikë referimi për pasardhësit, u përkujtua në 100 vjetorin e lindjes. Në mjediset e jashtme të Akademisë së Shkencave u zhvillua konferenca shkencore Vepra e Shaban Demirajt për historinë e gjuhës dhe prejardhjen e shqiptarëve. Për kontributin akademikut të ndjerë i shkreu të këtij institucioni Shaban Demirajt, referuan kreu i Akademisë së Shkencave Skënder Gjinushi, profesor Recep Smaili, Anila Omari, Seit Mancaku dhe të tjerë gjuhëtar. Profesor Demiraj qëndroi gjatë gjithë jetës si ndërlidhëse dhe si një kryesues i degës vendëse të gjuhësisë shqiptare, ku punoi krahas gjuhëtarëve të formuar në perëndim edhe me ata që u formuan më vonë në universitetet e lindjes. Në Akademinë e Shkencave dhe të Artëve të Kosovës, Shaban Demiraj ishte një nga antarët më të nderuar. Sa herë që ka pasur mundësi në akademinë tonë, edhe janë botuar veprat e tij. I biri akademikut Shaban Demiraj, albanologu dhe studiuesi Bardhyl Demiraj, rrëfen të atin në tre dimensione, si prind, pedagog dhe koleg. Sigurisht çdo familjar ku merr pjesë në aktivitete të kësaj natyre, është lidhur vetë aktiviteti me emocionet rastit. Në mund të them se mund të jenë të tre fishta në qoftë se cilësoj edhe marrë parasysh dhe atë që ka thatë ju. Më parë që unë nuk jam vetëm familjar, ose biri i Shaban Demiraj, po i matë ka i qenë ndërkohë edhe mësusim i fundit, dhe më thënë emocionet lidhen dhe me ato të studentëve. Kujtimet e mija si student janë sigurisht mbetën gati 20-50 vjetë më parë, a ishte edhe në prakë pensionit. Ka qenë rept, si i till, sigurisht jo vetëm me mua, po me të gjithë studentët përgjithsisht, i rrept në kuptimin që kërkonte pikërisht atë që jepte në mësim. Si albanolog, sigurisht që vepra e tij ka ndikuar në një mënyrë apo një tjetër dhe në formimin tim profesional, varësisht se nuk përkojnë fushat kryesore të punës me njëri tjetrin. Gjatë kësaj veprimtarie, përmes një ekspozite retrospektiv, u paraqitën dhe botimet shkencore si gramatik, historia e gjuhës së shkruar shqipe, apo pellazgët, etruskët dhe shqiptarët të akademikut Shaban Demiraj.